Konkursi, gjua Shqipe si identitet kombëtar, kulturor dhe mjet komunikimi në epokën e teknologjisë, u fitua nga shkolla nënvjeçare Rilindja e Kavajës. Në finale, shkolla Rilindja u përball me shkollën nënvjeçare Jeronim Derada në Tiranë. Radio Televizioni Publik Shqiptar zhvilloi një vizitë në ambientet e shkollës Rilindja për të marrë impresionet e para të nxënësve dhe mësuesve pas këtij triumfi. Duart rrokitjet e publikut, si dhe pankartat që shkolla kishte përgatitur për ne, ishin një inkurajim për të dhënë maksimumin ton gjatë gjithë konkurset. Unë gjithashtu e prisja këtë moment sepse i shikoja që ato përgatiteshin shumë dhe fitore ishte me shumë emocion dhe u prit shumë mirë nga gjithni. Drejtoresha e shkollës Rilindja e Kavajës, Dea Qarri, tregon emocionet dhe krenarin që përjetoi pas fitores. Konkursi i gjuhës shqipe nuk është vetëm garë, por është një moment shumë i bukur që ti të tregosh sa i aftë je në lëndën e gjuhës shqipe, sa ju vetë dini të përfaqësoni veten tuaj, pse jo dhe shkollën. Pas aftësive të larta të nxënësve të treguara në këtë konkurs, qëndrojnë dy mësueset e gjuhës, Matilda dhe Adriana. Puna me këta nxënës ishte kënaqësi, pasi përkushtimi i tyre ishte maksimal. Përgjegjësia e të dyja zyshave ishte e madhe, pasi menduam se kemi rastin që atë punë të bërë me aq pasion gjatë këtyre viteve ta promovonim. Konkursi kombëtar i gjuhës shqipe për klasat e nënta u organizua nga Ministria e Arsimit dhe Sportit në kuadër të vitit të gjuhës shqipe 2024.